të vëmendshëm qysh në fillim të lojës së tyre të preferuar, shahut. Qëllimi të gjithëve është të fitojnë, por ata i gëzën fakti që umblodhën këtu për nder të ditës së të moshuarve. Këtu ishin pjesëmarrës shahist kampion e mjeshtër të kësaj loje. Njëri nga ta është edhe Sadi Gërguri, ky tregon që tash 70 vite luan shah. Shohën e luaj ma shumë se 70 vite. Kom filluar ta mësoj shohën si i ri në moshën 10 vjeçare. Ndërkaq Hasan Brahimi është shahisti i cili që nga vitin 1970 nuk u ndal asnjëherë së luajtori. Ne luaj shohën. Sa jetë e djetë 30 që 52 vjetë. Loja filloi e gjatë gjithë kohës në mbikëqyrje që ndronë të referi Fadil Pireva. Në Kosovë ka shahist, jërë zakonisht mirë, e donë lojën e shahut, është lojë e mendjes e trurit. Pas i përfundoj shahu, diploma, medali u ndan për të gjithë pjesëmarrësit, derisa çmimet i morën tre shahist të cilët zënë tre vendet e para. I pari në këtë lojë doli Bedri Sadiku, kampioni i Kosovës që numëron fitore të tilla edhe në të kaluarën. Po, thuja se gati shumë vite, ofër 20. Pjesëmarrja e ti dhe të tjerve ishte vullnetare. Ne i kemi lajmëru qendrat për të moshuar dhe ka qenë individuale, vullnetare, kush do në me lujtë. Kjo garë organizua nga Komune e Prishtinës dhe organizata jo qeveritare Eco Kosovë Women në bashkëpunim me Federatën e Shahut në Kosovë.